Përshëndetje të dashur fëmijë, ja ku po takohemi sërish në lëndën e diturinë natyre 1. Tema që do të zhvillojmë sot është të vegjlit dhe ngjashmëria e tyre me prindrit. Çfarë shohim në figurë? Ë? Besoj se një familje të vogël. Pse quhet familje vogël? Sepse këtu kemi treguar vetëm fëmijët dhe prindrit, pra pa përfshirë gjyshit, nënën, apo hala, teze, daja, e me radh. Pra, në foton që shikojmë në ekran, a vëm re disa ngjashmëri mes fëmijëve dhe prindërve? Besoj se ju të gjithve, ndonjëherë dikush, ndonjë i afërm, ndonjë i njohur juaj, mund t'ju ketë thënë, a ngjan më shumë me mamin, apo me babin? I ke flokët si mami, apo si babi? Si e ke sjelljen, pamjen e fytyrës, gjatësin, pra, fëmijët u ngjajnë prindërve. Njerëzit lindin të vegjël, të cilët rriten, pra, mami juaj ju ka lindur ju, ju tashmë jeni rritur dhe po vazhdoni ende që të rriteni, dersa të bëheni si mami juaj, dersa të bëheni si gjyshet ose gjyshat tuaj, derisa të bëheni pra me fëmijë, derisa të bëheni me nipër dhe me mbesa edhe ju, siç kanë gjyshërit tuaj. Këta të vegjël si quhen? Këta të vegjël quhen pasardhës, pra vim pas prindërve tan. Ne jemi pasardhësit e prindërve ton, ndërsa prindrit tan janë pasardhës të gjyshërve dhe gjysheve tona. Në foto shikojmë ciklin e jetësor të një njeriu. Pra, ai është i vogël, nuk arrin as të ecë, më pas rritet derisa shkon në kopësht, në shkollë, në gjimnaz, në universitet, hyn në punë dhe derisa bëhet një njeri i moshuar. Pra, derisa arrin një moshë të thyer. Foshnjat kanë nevojë për shumë ndihmë që të rriten dhe të jenë të shëndetshme. Besoj se të gjithë ndoshta mund të kemi parë ose në familjen tonë, ose te të afërmit tanë, ose në televizor, ose diku tek komshinët tanë, pra, që foshnjat ka nevojë gjithmonë për ndihmë. A mund të ushqehen ato vetë? A mund të lahen ato vetë? A mund të thoni dy gjëra të cilat foshnjat nuk i bëjnë dot vetë? Si mendoni? Për shembull, kur janë të sapo lindura, kush i ushqen foshnjat, pra bebet e vogla, që janë ai shumë të bukura? I ushqejnë mamat e tyre apo jo, qoftë me qumësht dhe qoftë më pas me ushqim. Deri sa të arrin një farë moshe, fëmija ka nevoj për ndihmë që të ushqehet, pasi nuk mundet të kryej dot atë veprimtari vetë. Çfarë mund të jetë diçka tjetër që foshnjat nuk e bëjnë dot vetë? Të lahen? Të vishen? Tjetër, të, çfarë nuk bëjnë dot vetë tjetër? Të ecin, a ecin dot vetë? Në fillim nuk ecin dot vetë, pastaj me ndihmën e prindërve të tyre dhe me kalimin e muajve, pra pak a shumë rreth moshës një vjeç, një vjeç e gjysë, fëmija fillon, foshnja e rritur, fillon të ecë vetë, pra të lëviz, avash avash, në fillim duke u penguar, duke u rëzuar, duke u kapur pas atij divanit, duke u ndihmuar për krahun nga prindrit, deri sa të arritë të ecë lirshëm, pra të lëviz lirshëm vetë, pa pengesa. Njerëzit nuk rriten me të njëjtin ritëm. Çfarë kuptoj me këtë? Si nuk rriten me të njëjtin ritëm? Të gjithë njerëzit kanë ritme të ndryshme të të rriturit. Edhe nëse mund të jenë dy fëmijë binjak,
ata rriten me ritme të ndryshme. Një rit mund t'i dalin dhëmbët më herët, tjetrit më vonë, dikush mund të bëhet më i gjatë, tjetri është pak më i shkurtër, dikush është më i dobët, tjetri është pak më i shëndosh, dikush flet më herët, dikush flet pak më vonë, fillon të flasë pra. Të gjitha këto janë ndryshime nga njëri person tek tjetri. Pra, ne nuk rritemi me të njëjtin ritëm. Edhe kafshët lindin të vegjël, të cilët rriten dhe bëhen të mëdhenj. Pra, jo vetëm njerëzit, por edhe kafshët rriten. Pra, se folëm për ngjashmërinë e të vegjëlve me prindrit e tyre. Po të vegjël nuk kanë vetëm njerëzit, apo jo, të vegjël kanë edhe kafshët, kanë edhe shpendët. Në figurë kemi treguar një breshk, breshka mami dhe breshka fëmi. Shikoni se sa shumë gjajnë të dyja breshkat së bashku. Ne nuk mund të presim që një breshk bebe të ngjaj me një bretkos, për shembull, ose që një breshk bebe të ngjaj një luani, për shembull. Por, breshka bebe i ngjan prindërve të saj, pra breshkës mami dhe babi. Çfarë shohim në figurë? Edhe kafshët, ashtu si njerëzit, kanë nevojë për përkujdesje. Jo që në fillim, pra jo të sapo lindur, kur ata sapo kanë lindur, nuk mundet t'i kryejnë të gjitha veprimet vetë. Ka disa kafshë që kur lindin akoma nuk ecin dot, disa shpend nuk fluturojnë dot, disa të tjerë nuk e kërkojnë dot ushimin. Në figurën që shohim ne këtu, është dhënë një ari polar. Ariu polar e ka kapur përveshi ariun e vogël në mënyrë që ta ngrej që të kaloj rrugën. Pasi është ndoshta një rrugë rrëshqitshme, ndoshta një rrugë rrezikshme, në të cilën ariu i vogël nuk ecën dot, nuk kalon dot, nuk lëviz dot. Fotoja tjetër tregon një kangur. Kanguri është shumë i veçantë, sepse ka dhe një xhep përpara, apo jo? Te xhepi i tij ai mban beben e vogël, derisa kanguri bebe arrin të rritet dhe të ta ketë të mundur të ecë vetë dhe të kërcej vetë, se kanguri, besoj se të gjithë e dim, që në shumicën e rasteve ecën duke kërcyer. Në foton tjetër shohim një dallëndyshe. Dallëndyshja mami ka marrë fëmijët e saj duke i lënë në fole, fëmijët presin ushimin gati, dallëndyshja mami shkon të kërkojë ushimin për të ushqyer të vegjlit e saj, pasi ata ende nuk janë mjaftueshëm të fortë për të fluturuar dhe për ta kërkuar vetë ushimin e tyre. Dhe Rosa, Rosa që ndihmon të vegjlit e saj të notojnë, pasi kur janë të sapo lindur, akoma nuk i kanë fituar të gjitha reflekset e nevojshme për të mbijetuar vetë, për të kryer veprimet vetë. Në figurë të më poshtme, do të kryem një veprimtari të vogël. Shohim një elefant, një lop, një pul dhe dy qen. Do të gjejmë se cilët janë të vegjlit e tyre dhe kafshët e mëdhaja do t'i lidhim me të vegjlit, ose të ndryshe, të vegjlit do t'i lidhim me prindërit e tyre. Si mendoni, elefanti do të lidhet me viçin, me qenusët konet e vogla, me elefantin e vogël, apo me zogun e vogël? Si mendoni ju? Besoj se të gjithë gjejmë përgjigjen që elefanti lidhet me elefantin e vogël. Po lopa? Lopa do të lidhet me viçin, apo jo? Sepse viçi është i vogli i lopës. Tjetër,
kë kemi lidhur tjetër? Pula. Pula do të lidhet me zogun e pulës që ka dal nga veza, apo jo? Dhe qente më dhenjë do të lidhen me konet e vogla. Pra, këto konet të vogla kanë prindër këta qenë të më dhenjë. Cilat janë ndryshimet mes të rriturve dhe pasardhësve të tyre? Marim si shembul rosën, rosën dhe të vejgjlit e saj. Nga ndryshojnë rosakët e vejgjën nga një ros e rritur? Rosa ka një sjep më të madh, më të fort dhe ka shumë pend. Ndërsa të vejgjlit, rosakët e vejgjël nuk kanë pend. Në vend të pendve, ata ende kanë pushë, pra nuk kanë pendë. Gjithashtu, sqepi i tyre është ende i vogël dhe i pa forcuar mirë në krahasim me rosën e madhe. Po kali me mëzin. Nga ndryshojnë në pamje të jashme kali me mëzin. Një kali rritur ka një bisht të madhë dhe me shumë fije apo jo. Ndërsa një kal i vogël, mëzi i tij ka një bisht fare të vogël. Gjithashtu kali i rritur ka edhe flok, ka flok të gjatë dhe të dendur, ndërsa kali i vogël ka shumë pak flok të shkurtër, sepse ende nuk janë rritur. Po cjapi nga keci, nga ndryshon kur ne sapo i shikojmë, pra kur ne i shikojmë pamjen e tyre të jashtme. Cjapi ka brirë, ndërsa keci nuk ka brirë, apo jo. Gjithashtu, cjapi ka mjekër, ndërsa keci ende nuk ka mjekër. Po në rastin e drerit, dreri baba dhe një dre i vogël. Dreri baba i ka brirët e mëdhenjë, si degët e pemës, apo jo. Ndërsa, dreri vogël është pa brirë. Ende nuk janë zhvilluar brirët. Ky ishte mësimi që kishim përgatitur për sot. Detyrë shtëpie do të marim. Do të gjeni ndryshimet tuaja me mamin ose me babin tuaj. Ndryshimet dhe ngjashmërinë. Pra qoftë nga ana fizike, nga fytyra, nga trupi, qoftë nga pamja e brendshme, qoftë nga sjellja, qoftë nga karakteri. Për shembull, unë shkruaj bukur si babi, unë i kam flokët si mami, e të tjerë, të tjerë. Faleminderit, nga unë mësuese Weida, miru takofshim.